Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Po vuani nga gastriti, mos e konsumoni kurrë për të frut me stomakun bosh. Persona me gastrit këshillohet që bananet i konsumoj në mënyrë që të ulin thartësire në lukthit dhe reziku nga djegësira, por në rastin e sëmundjeve të zorës në fazën akute, më mirë është të tashmangë një këtë frut. A e më parë kur është të fjalla për banane një shile dhe të pa pjekur, sepse ato ka në përmbajtet e lartë natrium dhe prandaj mund të veprojnë si diuretik. Me e këtë paralemrojnë nëse persona në gastrit nuk duhet të kombinojnë bananet mas një produkt jetër dhe kombinimi vetëm i mund shumë është të me kefir, salckosi, djathë të freskët, qumë është ose mod. Bananet njën si një frut që na jepë energji, da janë një zgjidhje është këllqyver për mëngjes. Me gjitha të, është të mire të hanja të të kombinuar me ushqimet të tjera si për shumur me drithra dhe asë njëherë vetë me stomakun bosh, pasi mund të shkaktojnë në probleme në stomakun të uaj. Ato gjithashtu theksojnë nëse nëse hani një banane me stomakun bosh, sa si e magnezit në gjak, do të rritë të ndjesha, gjë që mund tjetë e dëmshme për zemrën të uaj. Bananet nuk rekomandohen për një grup njerëzisht me një problem të caktuar shëndecor. Bananet mund të jenë një problem serios në situatat ku keni në një problem nga në një sëmundjet e zorve të cilat janë në fazë akute. Bananet e pjekurave prëjnë në mënyrë relaxative, ndaj këto fruta janë shumë të dëmshëm për atat të cilat ka në qërgullimet e zorve ose sëmundje gastrointestinale në fazë në akute dhe mund të shkaktoj në fryrje dhe gazra në stomakun tuaj. Gastriti është një problem shëndetësor i cili e lind si pasojë e një sër faktorësh fizik dhe kirurgjikal, të cilët çojnë në enjtje të mukozës së stomakut. Kjo gjendje shpeshherë shndrohet në kronike që gjëqësieve dhe përqecimin e mëtejshëm, ashtu si edhe mbrë shumë së mundje të tjera, qelësisht para ndalimit tyre. Nëse gastriti arrin të shfaqet një herë, ai sjell si me vete edhe shumë çrregullime dhe kufizime të mënyrës së jetesës. Për këtë arsye është më mirë që të merreni masat e nevojshme Për ta parandaluar, gastriti mund të qetsoj stumaku, të shkoni shpes në tualet, të kesh të vjela, drithje, gjithashtu edhe simptomat të përdiqme të gastriti. Me njerë keni tendencen të shkoni të kmiku dhe të merë një lache, por do t'i ishte më mirë që gjithshka të kalon të nga ushqimi. Do të keni se duhet të evitoni mbëlsirat e tepërta dhe pikante të cilat e iritoj në stumaku, nërsa përdorimi qumshtit mund t'i edhe një zgjidhje e përkoshme për gastrit Prandaj do të ishte më mire që në menu në tuaj të shtoni uriz, pure me karot, kompostomolle, të të shtypurat të tjera. Këto janë në disa ushqime që e ka në lënë të qetë stomaku, po gështu e shumire që të anju pak dhe shpesh. Duhet të fragmentizoni masën e ushqimit duke ngrënë në 6 dhe në djetër në ditë, por duke ngrënë në porcione shumë të vogla. Po gështu për të mos pasur probleme me dehidratimin, është të mire që të pjenë lëngje shpesh në sasit dhe vogël, Ajo që duhet të pini është uaj që ka sodium, do të ishte më mira të pini nga një glënk zhdo 10 minuta. Gjithashtu duhet të evitoni pjet si alkolin, kafen, pje me gaz, gjithashtu limonatat dhe pjet me sot. Gjatë trajtimit dhe të sëmurve me gastrit dhe me ulqër, nuk duhet të hanë ushqime të pas kremuara, por edhe gjallë dhe, dhe kosë. Po kështu nuk duhet të hanë një djath me shumë i ndyrë. Gjatë periudhës të trajtimit nuk duhet të hanë një produkte krudo, por edhe produkte mishi ose salamra të tymosur. Nuk duhet të konsumoni mish të pjekur, por kështu nuk duhet të hanë një mish me dhjatë, si mishi me patate ose rosak, por gjithashtu edhe lëkurën e pulave dhe salamrat me dhjatë nuk duhet të konsumoni. Nga ushqime të uaja duhet të ishë një peshqit që ka në dhjam, si një dhe salmoni. Po kështu mund të shtoni edhe peshku në të mosur i marinuar i cilë ruet i konservuar buka duhet të përdore gjithmonë e freske, por duhet të evitoni mbëlsirat me krem edhe produktet e skuqyra me gjallë, po kështu edhe prodhimet të mbëlsirave që përmbajnë shumë e ndyra. Duhet të evitoni pjatat që ka në shumë e ndyrë dhe që janë me bazë patate, si patatet e skuqyra ose sa do të konservuara. Nuk duhet të janë i patatet e shoqeruara me majonez, të kini sa më pak vaj në ushqimet që përdorni. Evitoni preshin, hudhërën, kërpullat, ullin, kastravecin, perimet të thata, salatat me perimet të pregatitura me majonez ose me salt të ndyrshme. Duhet të mos përdorni frutat e pjekura, arrat, bajamet, fistikët, gjatë kohës që merë një lache me gastrit ose me ulqër, po kështu duhet të mos përdorni një sheqer me të qofte edhe në formë pudre. Si që thame dhe më sipër, duhet të shmangni një gjë që është me ndyrë, duke përshirë supat dhe salcat po kështu e dhe e skuqura dhe pikante me bazë majoneze, dhe mos u përpichni të përdor një ushqime të pjekura fort dhe mos përdor një shumë qepë. Gjithashtu, në përgjithsi duhet të përdor një ushqime që nuk ju si diare, as dimbje dhe as të vjela, as ushqime që japin djesin e fryres në stoma. Duhet të përdor një ushqime sa më të lehta, qka do të thotë ushqime që përmbajnë sa më pak këndyrë të produktet e qumshtit nuk duhet të hani shumë më kosh, nërkoj që mund të përdor një drithra. Kështu në listën e ushqimeve që të redhen lehte janë karotat, kopra, lule lakra, bizelet dhe barbunja, domatet, kungulli dhe salata jeshile. të gjitha përdor një barëra të freske dhe të fat, lëngë limoni dhe pak krip. Ndërsa në të ëmbla është i rekomanduash në përdorim i mjaltit dhe reqelit. Mund të hani mbëlsira pa kremo, së mbëlsira me fruta, ndoshta edhe vetë mbiskota është e nevojshme që pjekja tjetë me avull, por në të njëjtë enë me baltë dhe gjithashtu të ofroj një mbrojtje më të mirë dhe jo të pasura me ndyra të forta. Ndërsa pyrë, të pyrë mund të merë një gjdo dhoj qaj, kafe me bas drithra, ujë i pagazuar lëngë frutash ose me lëngë perimesh. Duke përdoru këtë ushqime mund të sidhë një në organet të tjera të tretjes, po kështu edhe në metabolizë. Ndërsa allergjit ushqimor janë të nevojshme të njërzit e ndryshër. Gastriti është një problem shëndetësor i cili lind si pasojë e një sër fizik dhe kirurgjikal, të cilat çojnë në endit të mukozës dhe të stomakut tuaj. Përdorimi i tepërt i duanit, i alkoolit dhe i dëmtimeve mund të sjellin dëmtime të stomakut. Buka duhet të përdoret gjithmonë e freskët kur vuani nga gastriti, pasi mund të shkaktojë probleme. Pas i ta të gjonit në këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Nësë ndjeni të vazhdimisht i irituar në stomak dhe keni ndjesit të përzjera, dhe që fillojnë nga stomaku e njitën lartë dhe në fyt, të gjitha këto simptomat të qojnë ndë emri gastrit. Gastrit e shë inflamacioni mukozës e stomakut, për i shtresës që mbulon stomakun nga brenda dhe bje në kontakt drejt për drejt me ushqime. Shkaku kryesori gastrit është një infekcion kronik i shkatuar nga beta helikobakteri pylor, por studimet të ndryshme ka në gjetur edhe shkaktar të tjerë. Stresi, tensioni, shqetsimet ose depresioni mund të qojnë në sekresione jo normale të stomakut si dhe lëngjit të ndryshme të ti por nuk ka nëse qfar të reagojnë këto lëngje sulmojnë indet e stomakut dhe shkaktojnë në gastritit. Disa ilaqe specifike gjithashtu mund t'jene shkaktar të gastriti. Êshtë vërdetuar se njerëzit që marrin në shpesh ilaces si aspirina për një kohë të gjatë, bënë persona potencialisht për të prekur nga gastriti. Shfaqja e gastritit lidhet me disa ndryrje kirurgikale. Disa së mundje si ato të stomakut kërkojnë ndryshime të heqës së qelizave dhe indeve të prekura, por gjatë këti procesin ndryshone dhe funksionin normalit të stomakut. Të shkoni shpesh në toalet, të keni të vjela dridhje të gjithë i njojmë si simptomat e pakënçme të gastriti. Me njërë keni një tendencë të shkoni të këmiku në mënyrë që të merë një ilace, por mënyra me mire të trajtimit të saj do të ishte baza e dietës ushqimore. Stomaku të cilën të regoj në gastrit, më së shpeshti mund të kene probleme me tretjen e dobut dhe një dhe të barku të të vjeva dhe fryrje. Mënyra ushqimit ka rëndësi kryesore për shëndetin dhe sistemin e organeve të tretjes. Dërsa të gastriti, artikujt e caktuar mund të ndihmojnë në shërimin dhe zvëkullimin e simptomave të pakënshme dhe në përjetimin e mukozës ndërsa ushimet të tjera mund të përketsoj në gjëndje. Ushimet të cilat rekomandohet personave të cilat vuajnë në gastriti janë ushime me përqindit të lartë të fibrave si perimet e freskta, frutat dhe drithrat. Ushime me përqindit ullë të ullët të ndyrës si peshku, mishime përqindit ullë të ullët të ndyrës dhe perimet ushimet me përqinje të zvogëluar të thartirës, pjetë e pa gazuara, pjetë pa kafein, të gjitha këto mund të ofrojnë një mbrojt e kundër gastritit. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.